Është e kohë të pritet qeveria dhe parlamenti në Sofia, të cilët do t'i kthejnë shpinën pozicionit të drejtanisht bulgar në raportet me bllokadën e rrugëve europiane të Maqedonisë së Veriut, sugjeroi presidenti Rumen Radev pas takimit me dyshën udhëheqëse europiane Merkel dhe Macron dhe me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Që Sofia tash bllokoi procesin aderues të Maqedonisë së Veriut, ai numëroi plotësim të listës gjatë të kushteve nga shkupi. Bulgarët e Maqedonisë duhet të jenë vërtet të barabartë me 7 popuj tjerë në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut, së dyti të pasqyrojnë në mënyrë adekuate si komësi dhe si numër në rezultatet e regjistrimit. Në regjistrat tanë figurojnë mbi 120.000 qytetarë bulgar nga Maqedonia e Veriut, në bazë të deklarimit të tyre dhe dokumenteve objektive për prejardhjen dhe 10.000 presin për pasaport. Në vendin e tretë, ashtu si që pranoja vërteta historike në raportet me Greqinë, të pranohet e vërteta historike në raportet me Bullgarinë. Kryeministri Zaev ish gënyer nga Bullgaria, vendi i vetëm antar i BE-s që bllokon Maqedoninë e Veriut, deklaroi se nuk e ka kuptuar mesazhin e Merkelit dhe Macronit të shihet përpara dhe të mos gërmohet në të kaluarën. Hapat dhe blokadat që Radev i bën në emër të Bullgarisë janë fyrje për qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Populli më ka dhënë mandat të krijoj zgjidhje, por jo të arsyetoj politika nga shekulli i kaluar. Ne themi po, mundemi dhe duhet, të dyja palet, pas zgjedhjeve të bëjmë hapa vendimtar. Gjithashtu, nuk është lajmëri se qëndrimi ynë i qartë për çështjet e identitetit është se identiteti i Maqedonisë nuk mund të jetë temë negocimit. Radev, i cili në zgjedhjet presidenciale në muaj nëntor do të kandidohet për mandat të ri, pranoi se nga Merkel dhe Macron nuk ka marrë garanci për kërkesat nga Shkupi dhe nga Brukseli për zhbllokimin eventual të zgjerimit.